Ky ishte Zoti Balliu, ju lutem. Fiks një fjalim një flamingo nga Temu. Edhe më pëlqen shumë që keni disa ditë që ju zogjtë e bufit ju duket vetja si flamingo, ose më mirë keni filluar të silleni si flamingo, edhe pse me respektin më të madh, kush ju ka komanduar ju, kush ju ka autorizuar? Bëni zhurmë sa të doni, bëni zhurmë sa të doni, shkoni edhe në protestë po deshët, vidheni edhe protestën po deshët. Sa i përket katër ligjeve që keni sjellë, ne jemi kundra. Jemi kundra të katër projektligjeve që keni sjellë, do t'i rrëzojmë ato, sepse jemi votuar për ta zhvilluar Shqipërinë. Ju një javë më parë dolët me krye drejtuesin tuaj, bufin e madh, dhe thatë që jeni pro investimit. Tani, kush është qëllimi i katër projektligjeve? Ju jeni pro investimit apo kundër investimit? Ne jemi pro investimit. Investimi do të bëhet. Shqipëria nuk e ka luksin, Shqipëria nuk e ka luksin të humbi 4 miliard, sepse e dini pse bëni kaq qesharak? Zonja që sapo foli, sapo citoi edhe tekstin e zëdhënësit të Ministrisë së Jashtme të Iranit, i cili dje doli dhe hapur, e kishte shkruar shqip, se edhe ti, se po më dukesh si zëdhënësi i Ministrisë së Jashtme të Iranit. "Rama ik", tha zëdhënësi i Ministrisë së Jashtme të Iranit. Dakord. Po ju ç'kërkoni në protestë? E kuptoj atë djalin atje dhe ata dy djemtë atje, se ata atë punë kanë. Po mirë, dakord, pashë edhe një deputete që mungoka, një deputete e Partisë Demokratike që thoshte: "Jemi këtu në protestë kundër sistemit." Po kundër kujt sistemi? Kundër kujt sistemi jeni? Po një protestë që thirret "Sali Berisha në burg", edhe ju. Pa dyshim, pa dyshim, pa dyshim. Ndërkohë që, jo, s'kemi fare ne. E para është që nuk kompleksohemi fare, sepse e dimë fare mirë që kemi një kontratë me qytetarët shqiptarë. Doli zonja këtu dhe tha: "Jemi për paketën e integrimit". Sa u votua paketa e integrimit, mori vota pro të të gjithëve që do kalojë, nuk ka lidhje fare me kalendarin dhe programin. Ishin dy ligje që i solli qeveria me procedurë të përshpejtuar, u votua, s'kishte asnjë votë kundra, se ju nuk e keni mendjen në mësim. Ju s'e keni mendjen në mësim. Ne jemi këtu, ne do ta vazhdojmë detyrën tonë që kemi ndaj integrimit, jo ditë, po orë për të humbur nuk kemi për t'i votuar dhe diskutuar ligjet e integrimit. Ju, deri më tani, për ta ditur, ende nuk e keni votuar asnjë ligj që lidhet me paketën e integrimit. Dje në Konferencën e Kryetarëve, meqë e kërkuat, jua kemi depozituar dhe dorëzuar zyrtarisht nga ministrja për Marrëdhëniet me Parlamentin paketën e ligjeve të integrimit. Ndërkohë që ndaç se vini votoni, ndaç se vini nuk votoni, kjo pak rëndësi ka për ne, që të jemi të qartë për këtë pjesë. Sa i përket, edhe një herë, katër projektligjeve që keni sjellë, na thatë dje në Konferencën e Kryetarëve që do sillni kërkesë për procedurë të përshpejtuar, nuk e keni sjellë. Megjithatë, po jua them në emër të këtij grupi parlamentar: të katër projektligjet tuaja do rrëzohen, kurdo që të jetë data, dhe se projekti në Zvërnec do të vazhdojë dhe Shqipëria do të ecë përpara drejt anëtarësimit në Bashkimin Evropian.